Në konferencën shkencore mbi sfidat e sigurisë dhe rolin e Shqipërisë në Ballkanin Perëndimor, ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi përmendi se rishikimi i strategjisë së sigurisë kombëtare është vonuar prej pandemisë. Megjithatë, sot strategjia është në proces duke u hartuar nga grupet e ekspertëve. Duhet të kishte përfunduar para më shumë se një viti, por për shkak të vonesave të gjithë proceseve të kuptueshme për shkak të pandemisë, edhe ky proces ka marrë më shumë kohë, tani jemi në kushtet kur procesi po ecën. Duhet bëhemi pjesë për të patur një strategji të rishikuar sigurisë kombëtare, e cila të jetë sa më koherente edhe të mbajë parasysh rreziqet e mesrëmes, kompleksitetin e sfidave të sotmes. Lufta virtuale është një realitet ku Shqipëria nuk do të rritë duarkryq. Ministri i Mbrojtjes njoftoi se institucioni që drejton do të marrë pas pak javësh një rol të rëndësishëm për ngritjen e njësisë ushtarake të sigurisë kibernetike. Institucioni i ri jo vetëm do të garantojë dhe mbrojë nga sulmet kibernetike sistemet tona ushtarake, por edhe institucionet kritike publike dhe private të rrezikuara nga këto sulme. Ne duhet ta pranojmë që jemi ende modest, ne do të jemi institucioni qendror i politikave, rregullave, standardeve. Ne do të ngrem shpejt kapacitetet për të hartuar politika, rregulla, standarde të detyrueshme për të zbatuar nga të gjithë institucionet publike dhe private të që i përkasin infrastrukturës kritike. Konferenca shkencore analizoi mjedisin e sigurisë, rreziqet dhe kërcënimet, veçanërisht ato jo tradicionale për sigurinë kombëtare dhe rajonale.